Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrim, përshëndetje të dashur miq të kanalit Monitor TV. Ja ku po takoni me mua Tirona Lilin dhe e di që jeni flak nga brenda, të kuptoni se çfarë ka bërë Egli. Reagon Egli për herë të parë, do të lutem regjist të ma shfaqen fotografin, të shikoni dhe ju se sa e bukur duket dhe çfarë ka përzgjedhur të vesh. Është e veshur me kafe, shumë bukur e rregulluar, domethënë siç duket bëhet gati për në post Big Brother me këtë dukje. Egli ka thënë kështu: çdo fund është një fillim i ri. Me përfundimin e kësaj eksperience, kam kuptuar se i kam shtuar librit të jetës time një kapitull të cilin s'do e harroj më kurrë. Faleminderit nga zemra publiku im për të gjithë dashurinë, mbështetjen e pakushtëzuar që ma keni dhënë e vazhdoni të ma jepni çdo sekond. Jeni bekim, ju dua shumë si e cilin prej jush, mezi pres të jem afër jush për gjithë dashnin që ma keni dhuruar, ëndra po vazhdon. Ky është reagimi i Egli që unë do kisha dashur që të më mbetet fotografia aty gjatë kohës kur unë do të lexoj një përshkrim që në fakt unë jam munduar që të ngjis me këtë përshkrimin tashmë. Pas javësh të gjata të mbushura me ndjenja, sfida, lote të qeshura për qafime dhe emocione që vështirë se përshkruan me fjalë, më në fund jam jashtë mureve të shtëpisë më të ndjekur në Shqipëri. Dhe sot për herë të parë po ju shkruaj nga kjo liri e re, me një zemër që re fort, me një shpirt që dridhet, nga mirënjohja dhe një emocion që nuk di ku ta vendos më parë. Faleminderit juve që më pritët në ekranet tuaja si një vajzë të zakonshme por me zemër të madhe. Faleminderit që më kuptuat edhe kur isha e heshtur, që më përqafuat edhe kur isha e lënduar, që më ngritët kur ndoshta të tjerët më ulën. Publiku shqiptar më bëri të ndjesha e dashur, e pranuar, e përqafuar në më shumë mënyra se sa mund ta përshkruaj. Kjo eksperiencë në Big Brother nuk ishte thjesht një garë. Ishte një udhëtim i shpirtit tim, ishte dëshmia ime se një vajzë si unë, e thjesht, e ndjeshme, por me zemër luanesh, mund të qëndroj fort, të zgjedh të mos e humbas kur dinjitetin dhe të mos hedh kur në tokë fjalën të dua. Sepse po unë jam vajza e sakrificës, ajo që i tha dashurisë po, dhe kur syt më ishin të mbushur me lotë. Ajo që nuk e uli kokën për në asë një moment, por e mbajti lartë për dashurin, për të vërtetën, për ndjenjën e pastër që gjeti në syt e gjestit. Gjestin nuk e zgjodha si pjesë të një loje, a ju bë pjesë e shpirtit tim, pa skenar, pa plan, pa maska, me të kam qeshur me zemër, kam qarë me shpirt, edhe kam përjetuar çdo ndjenjë që një grua mund të përjetoj, kur gjen një njeri që e kupton fjalën. Kjo dashuri nuk do të mbyllet me derën e Big Brotherit, por do të ndryshoj çdo hap të jetës time përpara. Dua t'ju premtoj diçka nga sot e tutje. Do të këndoj për ju, me këngën që frymëzon nga jeta, nga ndjenja dhe nga dashuria. Do të ndaj me ju çdo moment të bukur, sepse unë tani nuk jam vetëm Egli e skenës, por Egli e çdo zemre që më priti me butësi. Do të jem gjithmonë e vërtet, pa filtra, pa shtrije, siç më pat, siç më deshët. Unë e di që nuk isha perfekte. Kam pasur momente pa sigurie, momente ku kam menduar të tërhiqem për çdo herë që e ndjeja dashurinë tuaj, për te mureve të asaj shtëpie. Çdo herë që kujtoja se po përfaqësoja vajzat që nuk e kanë pasur kur të lehtë. Qëndrova për të thënë se edhe ne që jemi të brishta, mund të jemi të forta. Edhe ne që duam me gjithçka, mund të mos pranojmë më pak se sa meritojmë. Big Brotheri ishte për mua një kapitull i ri, por libri i jetës sime sapo ka filluar të shkruhet me stilolapsin e dashurisë, i frymësuar nga ju, edhe nga rruga që më keni ndihmuar të ndërtoj. Jam Egli Tako dhe s'kam për të turpëruar kur besimin që më dhat. Së shpejti do të vi me këngën që flasin për zemrën, për dritën që lind nga dhimbja, për shpresën që nuk shuhet kur. Dashuria ime për artin, për muzikën dhe jetën është tani shumë e madhe. E për ta mbyllur, nëse ju pyesin se kush është Egli Tako,
tregojuni këtë. Ajo vajza që nuk e shqipton fjalën të dua kot, por kur e thot, ta ngulit në zemër. Edhe këtë tjetrën, të dua thot ju a them juve, ju dua për gjithë shka që më datë, për gjithë shka që më bët, për gjithë shka që do t'jemi bashkë, me zemër, Egli Tako. Në fakt, këto janë fjalë të ndjera të kësaj vajze kaq të bukur që me shpirtin e saj, me zemrën e saj, vulosi dhe tregoi që njeriu që dashuron sakrifikon, njeriu që dashuron nuk trëmbet, njeriu që dashuron nuk thot jo, njeriu që dashuron dhe ai dit ta bëj këtë gjë vetëm për një pjesë të bukur, sepse dashurinë e bën më hynore kur vepron me shpirt. Egli sakrifikoi kur askush nuk besonte që gjesti e do atë. Egli sakrifikoi kur askush nuk dëshironte të besoj që Egli dhe gjesti do t'jenë bashkë. Por Egli gjithmonë ishte e bindur në një diçka, që sa më shumë të luftoj, aq më shumë marr. Ato që luftojnë dhe fitojnë, dhe ja që Egli do lje fituar. Ne do takojmë me video të tjera. Ky ishte reagimi i parë i Egli Takos pas daljes nga shtëpia Big Brotherit. Dua mendimin tuaj për këtë ndjenjë.